Specialistët e seksionit për hetimin e krimit ekonomik dhe financiar të Drejtorisë Vendore të Policisë Lezhë, në bashkëpunim me shërbimet e policisë rrugore dhe forcen e posaçme Shipunja, në vim të punës për parandalimin, evidentimin dhe goditjen e veprimtarisë kriminale të kontrabandës me mallra të ndryshme, bazuar dhënë në informacionet e marra në rrugë operativ, organizuan dhe finalizuan operacionin policor të koduar online, si rezultati i të cilit u arrestuan shtetasit AD, 35 vjeç banues në Kukës, pasi në vendin e quajtur Skuraj Gjatë kontrollit të ushtruar në automjetin tip furgon që drejtonte janë gjetur dhe sekuestruar mallra dhe artikuj të ndryshëm ushqimor dhe industrial me vlerë totale rreth 1 milion lekë për të cilat shtetasi AD nuk i ishte i pajisur me faturta timore. Gjithashtu është arrestuar shtetasi AK 38 vjeç banues në Kukës, pasi në aksin rrugor Milot Rashen gjatë kontrollit të ushtruar në në automjetin tip furgon që drejton të kështeta janë gjetur dhe sekuestruar madhra dhe artikuj të ndryshëm dërtimi dhe dura me vlerë totale rrëdh 250.000 lektërni, për të cilat 38 vjeqari nuk ishte i pajisur me fatur të atimore. Nga veprimet e timore rezultan se këta shtetas tentonin të i transportonin madhra të kontrabanduara me qëllim traktimin e tyre online. Materialet proceduriale i kaluan përkuris për veprat penale kontraband me madhra të tjera, fsheha të ardhurave, dhe mos pagimi taksave dhe i tatimeve.